unë me shoqnin tam, që i kompani me ofër, që din gjithdo së qaj tam në trup e njofin, e fulli me ta, unë i kalzoj. Atëm vi të regoj. Ata tani, din tani gjithëm vi ku e dite. Po, dikush e studion. Po, theke, ku e dite. Që kërë nga të më ka thonë? Unë më nëjë, që sa të që është të bëhaj gore, me Albën, kanë më një, më dalja. Qysh? Përgjë. Ka me dollë jashtë? Po, unë më nëjë që ju keni me dollë qëtë jashtë. Ta shtë asë gosë? Jo. Kina me dollë? Jo, jo, adim se, ka lidhën jashtë. Jo këtu, këta lidhën jashtë. Po, dhe se Albën më nëjë, më nëjë shumë distantë. Po. A më shatove të na kina me dollë jashtë? Po, ju keni me konë qëtë, unë e ditë sigurë. Kjo qëftë jashtë keni me dollë, po thotë. Unë e menaj që ju bëni qëftë jashtë, e ju këto. Jam shumë e sigurë që ju keni me përfundu si qëftë, po se kur që ju shtek nuk e ditë. A më të njëtën? Po, është diçka që nuk është e përkoshme, ka me konë shumë permanent, po edhe ka mu marë pak kodë dhe resat ndohë. Se ajo nuk është person që jepet me njëherë. Që të cena dhe unë jam të disht me kastile me mërë më konë me posë ku. Po dhe më mirë me ku. Binë shpejt dhe veç merë hava shtu një dyja më prajmë për foljen një dhe mos është interesant përse. Tani mu, edhe nuk kene isha me dhonë mu. Okej, qef, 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 bubaj. Më mirë është tensioni kur s'ka ndodhë halë. Se të ndodhë. Se këta po bëjmë të rëcina, hajde ma, jetu gabu. Jo, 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 nëse donë me pasë diçka serioze, ja, më distant. Distant, jo, distant, më s'po foli më me tyje. Jo, së më të thonë, amo, jo... S'po manin, bre, s'po manin, se i kam një të shoqet jashtë, anë. Ajde. U të tyje.